Pysni Gucati lirohet nga gjukata speciale, kështu konfirmon Faton Klinaku nga OVL-u UÇK-s. Pritet vendim edhe për Haradinajn. Dy senator të Shëbaz vin për vizit në Kosovë, takojnë Osmanin e Kurtin, flitet për veriun e dialogun. Ministria e tregtis brenda kësa jave del 3 her para gjukatës, Hajdari dyshot se goditi me vetur një të mitur. Dështon edhe njëherë komisioni që do të shqyrton të peticioni në policisë e Kosovës, mblidhet ai për rezervat. Përshëndetje të nderuar shikues, po takohemi në edicionin informativ të orës 15. Gjukata speciale ka marrë vendim për lirimin e parakoshëm nga burgu për ish-kryetarin të OVL-së UÇK-s Hysni Gucati. Këtë ka konfirmuar për televizionin 7, ushtruesi i detyrës së kryetarit të organizatës së veteranëve të luftës Faton Klinaku. Dje jam njoftuar nga avokatët në Hagë se është marrë vendim për lirimin e Hysni Gucatit dhe ai pritet të vinë në Kosovë të mërkurën e javës së ardhshme, tha Klinaku. Sipas tij, gjykata ka vendosur që mos ta liroj ish-nën kryetarin e OVL-s Nasim Haradinaj dhe kërkesa e tij do të rishqyrtohet pas 2 muajsh. Ndrojmë temë, dy politikanë amerikanë sot herë të mëngjes si u shkuan në zyrë krerëve të shtetit. E para që hapi dyrt ishte Vjosa Osmani, me të cilën senatorët nga Shëbaja mbajtën takim me dyert të mbyllura. Pas presidentës të dy vazhduan te qeveria Kosovës e më pas pati deklarim për media. Këtu Kurti dha një qëndrim për dialogun. Me fjalin mirë së vini në Republikën e Kosovës u pritën nga shefja shtetit. Të premten, dy senatorët nga New Hampshire e Vermont u ndalën në Prishtinë për një vizitë paplanifikuar në kuadër të një turi në disa shtete të rajonit. Në nënshoqërimin ambasadorit të SBA-ve në Kosovë, politikanët amerikan Shaheen e Welsh biseduan për rreth 30 minuta me presidentin Osmani, e cila i kërkoi atyre që Serbia të mbahet përgjegjëse për agresionin e 24 shtatorit. Gjëja më e rëndësishme në këtë moment, në mënyrë që të parandalohen akte të stila agresioni në të ardhmen, që do ta destabilizonin tër rajonin ton, është që Serbia të mbahet përgjegjëse për aktin e agresionit, si dorëzoj terroristët në Republikën e Kosovës që të përballen me sistemin ton të drejtësisë, si dhe të rriten garancat e sigurisë në raport me Kosovën, që të mbrohet kufiri Kosovë-Serbi nga sulmet e tila në të ardhmen. Përveç ngushëllimeve të tyre për heroin më të ri të Kosovës Afrim Bunjaku, senatorja nga radhët e demokratëve ju bashkua thirrjes së Osmanit. Ne besojmë se është shumë e rëndësishme, siç tha presidentja Osmani, që përgjegjësit për ngjarjen e 24 shtatorit të mbajnë përgjegjësi. Shpresoj shumë që Serbia të bashkëpunojë në këtë çështje, në mënyrë që përgjegjësit të mbajnë përgjegjësi para organeve të drejtësisë. Të dy së bashku vazhduan në qeveri për një takim tjetër me kryeministrin Albin Kurti, me të cilën patën një moment interesant kur ngatruan flamujt në deklarimin para gazetarëve. Në adresimin e tij në gjuhë angleze, si tha ai për respekt ndaj tyre, shefi ekzekutivit i tha amerikanëve se nuk mund të vazhdoi dialogun sikurse sulmi terrorist nuk ka ndodhur fare. Gjithashtu i njoftova senatorët se dialogu i lecuar nga BEJA nuk mund të vazhdoj, thuaj se nuk ka ndodhur asgjë, nuk mund të vazhdojmë punën e këtë status quo edhe më tutje. Kapitulli dialogu duhet të marë parasysh edhe veprimet sulmuese agresive të Serbisë dhe përpjekjet e saj për aneksimin e Kosovës. Prandaj duhet të ndërmerren një varg hapash që dialogu të ketë edhe një shans për të pasur suksese. Ndërkaq senatorja Shahine falenderoi kreun e qeverisë për bisedën konstruktive, teksa shtoi se SBA është dhe do mbetet krah Republikës së Kosovës.
Në mungesë kuorumi ka dështuar shqyrtimi peticionit të sindikatës së policisë së Kosovës. Ky dështim erdhi si rezultat i mungesës së deputetëve të mazhurancës, të cilët nuk morën pjesë në mbledhje. Pavarësisht kësaj, kryetaria e këtij komisioni, Duda Balje, vendosi që pavarësisht mungesës së kuorumit, t'i dëgjojnë përfaqësuesit të sindikatës së policisë së Kosovës në lidhje me arsyet e organizimit të këtij peticioni. Imer Zeqiri, kryetari i sindikatës së policisë së Kosovës, para deputetëve të praninshëm ka listuar kërkesat e renditura në peticion, duke theksuar nevojën për sigurime shëndetësore dhe shtesat për rrezikshmëri. Në mbledhje e komisionit nuk u paraqitën 5 deputetët e grupit parlamentar të lëvizjes së vetëvendosje: Arjeta Feiza, Fatmire Kullçaku, Labinot Demi, Drita Millaku e Nasuf Bejta. Ndërkohë, në këto momente pritet të nisë edhe mbledhja e deputetëve për të konstituar Komisionin Hetimor për Rezervat Shtetërore. Ky proces ka dështuar në dy herët e kaluara. Pikrisht për këso lloj bojkotash si në këto komisione, grupi parlamentar i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës ka kritikuar mazhorancën. Në konferencën për media të mbajtur sot, deputetët Palekaj dhe Besnik Tahiri thanë se bojkotimi i kërkesave të opozitës është i arsyeshëm. Për të prezantuar disa argumente të cilat e përgënjeshtrojnë qëndrimin e shumicës në raport me opozitën dhe në veçantin në raport me aleancën. Ne i themi mazhorancës, hajdeni, miratoni këto rezoluta, përkrahni koeficientin dhe përkrahni gjitha ato që janë kërkesat tona që shkojnë në favor të zgjidhjes apo në favor të qytetarëve të Republikës Kosovës, atëherë ne do të jemi konstruktiv edhe mund t'i votojmë edhe marrëveshjet ndërkombëtare që edhe ato janë benefite për qytetarët e Republikës Kosovës. Një nga zyrtare qeveritare që ka të lashë me drejtësinë javëve të fundit është Ministra e Tregtisë Rozeta Ajdari. Ajo për herë të tretë brenda kësaj jave ka dalë para trupi gjykues në lidhje me rastin ku ajo dyshohet se goditi një vajzë me vetur. Duke e përcjellur këtë paraqitje, sot po qëndron te gjykata themelore gazetaria jon Blerta Zuka, me të cilën lidhemi tani drejt për drejt. Blerta, përshëndetje. Çfarë ndodhi sot në seancën ndaj ministrës Ajdari? Atëre ka rreth një orë prej kur ka filluar seanca ndaj Ministres Industrisë dhe Tregtisë Rozeta Ajdari, e ku kjo është hera e tretë prej kur ajo paraqitet në gjykatë, dhe njësoj si herën e kaluar edhe këtë premte seanca ndaj saj po del të jetë e mbyllur për publikun. Kjo pas kërkesës që avokati në shqyrtimin gjyqësor të datës 9 tetor, do thotë avokati Ministres Ajdari, kishte kërkuar ndaj gjyqtarit që seanca të jetë e mbyllur, pasi që sipas tij kjo do të ishte mënyra më e duhur, pasi që rasti ka të bëjë edhe me një të mitur. Gjyqtari i rastit e kishte pranuar kërkesën e avokatit të ministres Ajdari, dhe edhe kjo seancë e kësaj dite përmbahet larg syrit të publikut. Sipas gjitha informacioneve dhe burimeve të shtatë, kjo seancë pati tri procedura, ku fillimisht ishte deklaruar pala mbrojtëse, do të dëmtuara, ndërkaq procedura e dytë ishte kur ishte bërë edhe shqyrtimi i fakteve, dhe njëkohësisht e procedura e tretë është edhe momenti kur është deklaruar edhe ministri Ajdari. Sipas gjitha gjasave dhe seancat e tjera cilat do të mbahen në lidhje me këtë rast, do të mbeten të mbyllura për publikun, mirë po kjo mbetet që të konfirmohet edhe më vonë. Ne kemi tentuar që para se ministra të hyjë brenda seancës të marrim edhe një deklarim prej saj, mirë po e njëjta nuk ka pranuar që të jap detaje më shumë në lidhje me rastin. Ndërkaq ne do të vazhdojmë të qëndrojmë këtu deri në përfundim të seancës dhe të shohim se cilat janë informacionet të cilat mund t'i marrim mbi atë se çfarë ndodhi brenda seancës gjyqësore të ministres Ajdari. Blerta, falenderoj për këto informacioni. Ishim drejt për drejt me gazetarën tonë Blerta Zuka nga gjykata themelore. Një kronikë të zgjeruar për rastin do ta keni mundësinë ta ndiqni në emisionin frontal me Arsim Lanin. Ndërkaq, policia e Kosovës ka arrestuar një burr në Prishtinë me që dyshohet se i njëjti përmes rrjeteve sociale ka shpërndar disa video me përmbajtje të abuzimit seksual me fëmijë. Me vendim të prokurorit, i dyshuari pas intervistimit është liruar, rasti vazhdon në procedurë të rregullt.
Institucioni i policisë Kosovës gjithashtu ka njoftuar se ka arrestuar një person të dyshuar për dhunim në Pej. Përmes raportit 24 orësh, policia ka bërë dije se me vendim të prokurorit i njëjti është dërguar në mbajtje. Është arrestuar i dyshuar i mashkull kosovar pasi i njëjti dyshohet se ka kryer veprën e lartcekur. Me vendim të prokurorit i dyshuari është dërguar në mbajtje, thuhet në raport. Ky nuk ishte rasti i vetëm i arrestimit në rajonin e Dukagjinit. Policia Kosovës ka arrestuar të njëjtën një burr në Istog, meqense i njëjti dyshohet për dhunë në familje. Gjatë intervistimit të viktimës, ajo ka deklaruar se i dyshuari posedon armë. Pas bastisjes, policia ka gjetur dhe sekuestruar një pistolet, dy karikator të armës, 412 fishek, një pushk gjuetie, dy tytshe, dhe 32 fishek të pushkës. I dyshuari pas intervistimit nga hetuesit, me vendim të prokurorit të shtetit dërgohet në mbajtje për 48 orë, thuhet në njoftim. Të paktën 13 pengje izraelitë dhe të huaj të mbajtur në rripin e Gazës janë vrarë në sulmet ajrore në 24 orë të fundit, ka thënë kreu i armatosur i Hamasit. 13 burgosur përfshirë të huaj u vranë në 5 vendet të shënjestruara nga avionët luftarak izraelit, tha në një deklarat Brigada Izzedine al-Qassam. Hamasi mori robër rreth 150 njerëz kur nisi sulmin e tij të befasishëm më 7 tetor. Ai ka kërcënuar se do vras pengjet nëse shtëpitë civilve bombardohen nga Izraeli pa paralajmërim. Ndërsa këto deklarata u dhan sekretari i mbrojtjes i Mbretërisë së Bashkuar Grant Shapps, tha për ITV se ai do t'i trajtonte pretendimet me kujdes dhe shqetësim të thellë. Të nderuar shikues, ishin të gjitha informacionet të përgatitura për këtë edicion të lajmeve. Gazeta Express.com është adresa ku mund të informoni për këto e shumë informacione të tjera. Unë falenderoj për vëmendjen. Mirupafshim.